Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka hequr dorë nga hetimi për skandalin e publikimit të rrogave të qytetarëve, por edhe për të dhënat e targave duke identifikuar çdo posedues automjeti me anë të targës së automjetit. Drejtuesi i këtij institucioni Arben Kraja deklaron se hetimet për këtë çështje i përkasin prokurorisë së Rrethit. Nxjerrja e dhënave publike personale nuk është një nga ato vepra penale që është në kompetencën tonë. Me sa unë kam informacion, po hetohet nga Prokuroria e Tiranës për këtë qëllim. Në qoftë se do ketë pasaj përfshirje të subjekteve që janë në kompetencën tonë, apo themi në vepra penale që mund të jenë në kompetencën tonë, patjetër që ne do përfshihemi për ta. Në të njëjtën formë, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka vepruar edhe për çështjen e patronazhistëve ku të dhënat personale të qytetarëve u përdorën nga ana e qeverisë për të bërë presion qytetarëve gjatë fushatës së zgjedhjeve të 25 prillit. Drejtuesi i SPAK Arben Kraja u pyet nëse do të ketë hetim për çështjen e inceneratorëve të Tiranës. Ai deklaroi se hetimi është i hapur për të tre inceneratorët, por pa përmendur emrat e zyrtarëve të përfshirë në mega aferën korruptive që zhvatën miliona euro të qytetarëve shqiptarë.